Me o ndyrësirë. Kemi rujt etikën gjithë këto kohë. Po të shkruash në Financial Times, t'i thush shqiptarëve fuck you. Kush je ti mor plerë? Më çuan videon e këtij djalit dhe përpara sa të dëgjoja sharjet, ndjeva sekëlldinë e tij. Pyeta për të. Demokrat 24 karat, nip i një demokrati të respektuar, profesionist me të cilin më lidh respekti i ndërsjellë. Fakti është se unë nuk ua kam thënë shqiptarëve kurrsesi atë fjalë. Duket qartë edhe në artikull. Kur gazetari i Financial Timesit më ka pyetur si i përgjigjesh ti atyre që të akuzojnë se je kumbari i Shqipërisë, i thashë shkurt fjalën që meriton kush në fakt më akuzon pa pushim me vite e vite e vite dhe s'ka lënë dy gurë bashkë për të më baltosur dhe varrosur, por kurrë asnjë provë. Nga një orë bisedë e lirë, gazetari zgjodhi pikërisht atë fjali. Po unë nuk jam pishman. E kupton që unë që flas jam ngritur kur babai im i ndjerë, që ishte nga njerëzit më të nderuar, më të njohur në Tiranë, në Shqipëri, ndroi jetë në Vjenë, nga kanceri i mëlçisë, sepse mjekësia në nivelin ku e ke lënë ti, e kuronte për ulçër, o plerë. Më erdhi sinqerisht keq dhe përpara se sa të përgjigjesha, u interesova për rastin. I ndjeri babai i këtij djalit nuk ka shkelur asnjëherë në asnjë spital publik të Shqipërisë, po fillimisht është kuruar në një spital privat, diku këtu e 10 vjet më parë. Dhe djali ka shkuar shumë larg bashkë me valën e këtij revolucionit imagjinar të bulevardit. Urrejtja politike dhe furia e algoritmit e kanë bërë të më fajësojë mua publikisht pas 10 vjetësh kur i ati që nuk u shërua dot në Tiranë nga kanceri i mëlçisë dhe ndroi jetë në Vjenë kthehet në skenë për t'u përdorur si mish për top. Dhe si babai im janë me mijëra shqiptarët që vuajnë, që bëjnë cirqe botës, sepse shëndetësia është në atë pikë që ti e ke lënë në këto 13 vite qeverisje, sepse i keni vjedhur gjithë paratë. Këtu shkon edhe më tutje djali, I bën mijëra e mijëra shqiptarët që sipas tij vdesin rrugëve të botës sepse në këto 13 vite shëndetësinë e paskam kthyer unë në pikën e vdekjes, ndërkohë që transformimi i dekadës së fundit në shëndetësi është epokal, më i madh se sa i të gjitha viteve të mëparshme të mbledhura së bashku. Dhe këtë nuk e them unë, po e thonë faktet, ndërsa unë them po, shëndetësia ka nevojë për shumë më shumë akoma. Dhe ti ke guxim t'i thuash popullit fuck you Po populli ta ka thënë me kohë ça të kesh ku t'i maj pragu derës. Mos e kruaj me popullin. Mos i jep gojës. Ik një orë më parë. Boll u talle me njerëzit. Boll i linçove njerëzit një nga një. Jo popullit jo. Jo popullit se as ky djali dhe as ata që u djeg ajo fjala pasi më akuzojnë dhe më shajnë Si të dalë duarsh dhe mendsh, as nuk janë populli, as nuk flasin dot në emër të popullit sepse populli flet vetë kur i vjen radha. Dhe ka folur kur ishte dita, do flasë përsëri kur t'i vijë dita, ndërsa ata njerëzit një nga një askush nuk i ka linçuar. Thjesht janë ekspozuar për t'u çmaskuar me fakte si individë shoqërisht të rrezikshëm apo si manipulatorë të paskrupullt. Jo me shpifje, jo me sharje, si këto llafet më të ulëta të rrugës që janë bërë tani norma e ditës dhe që në këtë rast turpërojnë dhe babain e ndjerë. Është e turpshme që një kryeministër ende në detyrë të nxjerrë ato video, ato foto të njerëzve privat që kanë 1000 halle. Jo, jo, asnjë video dhe asnjë foto private, njerëzish privat. po materiale publike individësh disa fytyrësh që nuk kanë 1001 halle, po kanë axhenda lloj-lloj për të manipuluar publikun, duke gënjyer dhe besuar dhe vetë gënjeshtrat e tyre se ashtu ua do puna. Njësoj si ky djali këtu. Ti hyp helikopterit, ti dhe familja jote, kush janë njerëz si puna jote, drejtues të shtetit, hypin avionit, kurohen jashtë. Kështu që mbylleni gojën, të paktën mos kalojnë në këtë gradë, sepse do e ktheni personale me çdo njeri që është aty. Kush e di me kë më ngatërron, po unë personalisht jam shtruar dy herë dhe kam bërë dy ndërhyrje në trupin tim në spitalin shtetëror, ndërkohë që familja ime kurrë, kurrë, kurrë s'ka përdorur as helikoptera, as avionë, as fonde të shtetit, as për hall dhe as për qejf, çdo udhëtim privat i yni është i paguar nga buxheti familjar, gjithmonë në ekonomik. Tani është momenti të japësh dorëheqjen dhe qytetarët ta marrin Shqipërinë në dorë siç i takon. Për një Shqipëri pa korrupsion, ku qytetarët nuk duhet shkojnë çdo cep botës të kurohen, sepse ti e ke lënë mjekësinë në këtë pikë. Jo, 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 jo. Jo sepse unë jam i lidhur me një kontratë me tjetër kënd, që quhet Populli Sovran i Shqipërisë, me të cilin kam firmosur deri në 2029-ën. Dhe dua t'i siguroj këtu të gjithë ata që janë sinqerisht dhe nuk kanë parti apo para nga pas për të yshtur këtë protestë, se unë nuk i ngatërroj shqetësimet, hallet dhe zemërimin e tyre me këto personazhe të padinjitetshme, që turprojnë mexhlisin tonë publik, por me të neutralizuar një të keqe shumë të madhe dhe me shumë koka që e ka kapur për fyti protestën, pa diskutim. Që unë do të kthehem drejt masës domethënëse të njerëzve. Të njerëzve pavarësisht nga çfarë kaje vijnë që duan të dëgjohen dhe do t'ju them se çfarë kam kuptuar nga e gjithë kjo nevojë e tyre për të protestuar dhe si mendoj unë se duhen adresuar ato që së brendshmi, sinqerisht, i thërrasin njerëzit drejt protestës, drejt nevojës për t'u dëgjuar dhe po ashtu drejt admirimit për ata që protestojnë edhe në emër të tyre pikërisht për arsye të kësaj nevoje.